Maj men këtu. Po s'pati Messi, po s'pati Messi s'ka kush të ketë po. Sepse Por Messi s'kaloi, Messi nuk kaloi e mbajti Xhaka. Deri dje ka qenë vetëm Messi. Xhaka dje ka bërë një ndër ndeshjet më të mëdha. Nga ekipet domethënë më çfarë të them unë ty, më të dobta po, ka qenë. Pjesa tjetër e skuadrës. Vetëm Messi ka qenë skuadra. Të punkan e kanë ndarë me duket. Angli Spanjë finale. Kanë ndarë me. Angli Spanjë finale, kështu që Argentinë Spanjë. Po Anglia po normale më dhe. Pa, pra, ta morë ta, ta morë me çik vetëm. Edhe ky Harry Kane i merr pa diskutim. I merr zvarra vlla, i pet. Pastaj nga ana fizike të Anglisë, i peti apo. Pastaj nga ana fizike do jetë shumë më poshtë se ndeshja me Zvicrën. E pe Harry Kane di Harry Kane. Janë vin masi lider që jo vetëm pjesën sulmuese, por edhe në fazën mbrojtëse tregojnë një nivel. Nxirre një foto Harry Kane, nxirre një foto Harry Kane. Uragan është. Viti Anglisë. Viti Anglisë. Kanë qenë dhe të sëmurë. It's coming home? Do zoti, it's coming home. It's coming home. Nëse s'kemi shans drejtë se kanë arbitrat ta me ka me kartona. Pse vendos që jam Argentina? Shikoj çik, shikoj çik, shikoj. Unë po flas. Shikoj çik. Fakt i fakt. Shikoj çik. Kanë qenë dhe të sëmurë dje në... Ndër sulmues më të kompletum. Me ke me ke janë këtu në lojtar shqiptar. Sokol Cikalleshin. Me Sokol Cikalleshin. A? Me ke Brojën, Armando Brojën. Okej, eci me ke janë këtu. Si si pamje. A, pa, Bekim Palën, ndoshta. Jo. Dhe se s'ka fle... Sokol Cikalleshin dhe mua me Okej. Me ke janë? Me Harry Kane. Jam edhe. Ke ndonjë mendim? Ke ndonjë mendim? Jo, nga syt me Bekim Balën mendoj me Cikalleshin. Jo, me atë Kosovarin, ka qenë një Kosovar që s'lun më. Nuk e di, na thuaj. Me kombëtaren. Kurioze. Po. Këtu në Shqipëri. I veç që këta anglezët, i kam qeve, ha, se du të presin e i gol. Presin e i gol vetëm. Vetëm ai vllai po kapi topin 5 sekonda Messi, 5 sekondë si Messi. Biles nuk është 5, 3 i gjys 4, 3 sekonda. Si e shef? Vlla, kur e kap, sigur e kap, sigur e kap çfarë të them, e kap gjarpri. Gjarpri më vlla. Pra, atë është. Në atë në ka 3-4 sekonda e kap gjarpri, iku. Aty do të thënë, e kapi e ti. Të bëri dëm. Gjithë qetësi, e ke parasysh. Ja ta shikojmë regjia, na jep një foto tjetër të ndonjë shqiptari që ta shikojmë. Ngjan me këtë? Ditmar. Barbicaj. Ditmar Bicaj. Po, po, po. S'më shkoj tani. Është ana. Por gjë tamam se i ka flokët aty. Ditmari si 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 bjond si kuq është. Lidha me lidha me sulmues. Vetëm se kanë pozicione të ndryshme. E ka e ka aty ashtu origjinal më valla. Lidha me sulmues. Hiç mendoj që më ta lidhe me mbrojtës. Po te këta të dy me kokë, Ditmari bënte gola me kokë kështu, vetëm me kokë kështu. Edhe ky është e ke gjithë fiks. Edhe ky ç'a quhet? Harry Kane bën gola me kokë, po edhe ky me kokë ka bërë, ky mbrojtës ai bën ashtu. Ky nga North Europa, kurse ky nga North Shqipëria. Ja, këtë ke gjetë. Pyete çik Chat GPT si ngjajnë këta, të lutem. Mbase e nxjerrim. E pas ka bërë, jam, është sniper ai aty. Ha. Të dy kanë lëkurë çelët, Të dy kanë mjekër të shkurtër, forma e fytyrës është ovale, hunda duket relativisht e drejtë, kanë prerje të shkurtër flokësh. Dallimet. Personi në foton e parë ka flokë më të dendur, po normal se edhe bin tani i mbjellin të gjithë. Persona personi në foton e dytë ka vijë flokësh më të tërhequr. Forma e mjekër, okay. Domethënë ka edhe edhe Chat GPT e nxori që ka të bërë. Okej, sa për për ta ulur një çik tensionin se ishte ngritur shumë lart ndeshja. Hajde zemër sa të tensioni shumë lart. Okej, jemi këtu, jemi në diskutim. Ka këll që Argentina ta fitojë këtë botëror. Po, ja, të katër këto skuadra që janë në gjysmëfinale, këto besoj kanë qenë të projektuara në kuptimin se ka renditja e, e FIFA-s e tillë është, domethënë këto janë të katër skuadrat e para në në rang në rankun që ka FIFA për skuadrat e Iliriana, çfarë mendimi ke?